Ne dim shumë mirë, kemi pas deputet polic, kemi pas deputet bodyguard, kemi pas deputet të tjerë që përdonin segmente caktuara për të krijuar apo për të marrë mandatet kur ishte problemi majoritarit. Sot kemi pasur edhe raste të tjera, se mos harojmë 26 majin e 96-s, apo jo, kur policia ishte e dhunshme me qytetarët, por nuk kemi pas kriminal me pistoleta mbres që jo vendosin njerëzit pistoletën ke koka për ndryshuar votën. Këtë që kemi sot, këtë realitet të sotshëm, është flagrant dhe është i menjëhershëm dhe nuk ka më këtë. O do bësh një reagim qytetar edhe njerëzor, ose do të bëhet dhe populli një bandë që do luftoj kundër një bande, por mos harojmë që banda e popullit është shumë më e madhe se sa banda e këtyre kriminalë. Jo, ashtu po kthehet dhe populli, do kthehet, do kthehet, do marrin. Jo, më falni sekond. Po e them, populli do kthehet, por jo për shumë kohë.